Do të them që ka rënë një qetësi surreale në një farë mënyre, sepse tani është momenti përgjegjësive për të marrë përpara një Italie që është në një krizë të madhe, sikurse gjithë Europa dhe bota, dhe kjo majorancë e qartë që doli nga zgjedhjet i ngarkon sidomos Fratelli d'Italia këtë forcë jo dhe aq të re politike, por me një shpërthim të fortë të muajit fundit të marrë mbi supet e veta përgjegjësi për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë, dhe njëkohësisht për të treguar atë që në shumë drejtime është sfiduar nga opinioni publik për mungesën e eksperiencës, mungesën e një skuadre e kështu me radhë, dhe tani në këto orë në të cilat po qëndron në heshtje, kam përshtypjen që po punohet fort, sikur se thë dhe Alba, për ekipet e ardhshme. Sot në mëngjes pati një reagim disi pozitiv të bursave, se ai do të ishte sinjali i parë, nuk pati lëkundje, dhe kjo do të thotë që bursat nuk presin ndonjë tronditje të fort politike nga Giorgia Meloni, pak të deri në këtë moment që është në një mbikëqyrje shumë të fort, nuk pati as edhe ndonjë reagim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që do të thotë që edhe ata po presin të shohin këtë periudhë tranzicioni.